Kanë thënë dietarët, dy shtyllat e fejes janë çeto: namazi dhe familja. Kush e ma namazin dhe familjen e ka marrë këtë fejen. Sa herë që zgjohej prej alivanosjes, thonte: "E sallen nasu au falen njerëzit." Atë kanë thënë: "O prisi musliman, rera se ti një herë ki thikin shpinë. Au falen njerëzit." Fjala e fundit dhe pejgamberit a.s. namazin falë në namazin. O vezër, shumë për njerëzve namazin e kanë qitë në punë dytë. Pejgamberi selam, qëka ju ka thonë muslimane, para se me vdekë? A e ka ditë që shahadet janë fjala më e rëndësishme, po. Ama cila vepra që e ma shahadetin? Namazin. Që e ka thonë, as-salat, namazin më selini. Pasa që ju ka thonë dhe tut ju një Allahut, mos ju bani zulum grave t'juve. Kanë thonë djetarët, dy shtyllat e fejes janë qëto: namazi dhe familja. Kush e ma namazin dhe familjen e ka mojtë këtë fejen. Kush e prish familjen dhe e prish namazin, qka kipi ati? A mund është e paramunë njëri që nësë familjar? A ka kajtë për ti? A mund është e paramunë njëri që nësë falë namaz? Zotit vetë citutet e ti. Aja Allahit si dhe respekt, ti pas ka me të respektuë. Thotë, o musulleme, thotë të namazin dhe gratë e juve. Thotë, deri sa ju ranu gjua së në thëjke mo. Pra, ato e kanë ditë se të thonë salas. A më së në ka thonë mirë, alej salatu sëra. Më zamunë e paramenu, ju ka hargju mo me za, me gju, me fit. Aja le të thonë namazin. Namazin falle. A njëzë që ka thonë në dhe zësot? Grupa jeme, egoja jeme, une. A o, ku me të fejo dhe zë? Këto përqarën mesin e muslimatë, që e ka bo? Se dikush ka ego. Dikush ka teka, dikush ka qefe këtu. Ku po jetë feja? Kur po jetë namazi, kur po jetë ezani, kur po jetë feja? Ku po jesin levërdit e muslimanëve duke këshirë njerëzit levërdit e veta? Që ka tha pejgamberi alayhi salatu wassalam? As-salat, rune namazin. E lusim Allahun që Allahut na bën prej atyre që e falin namazin deri në frymën e fundit, ya rabbal alamin. Është çështja më e rëndësishme që ne duhet ta ngrisim zanin për ta. Shikoni vëllezër, njerëzit sa i ngrisin gjërat të mëlloja i bojnë. Shikoni se sa i ngrisin i bojnë të mëlloja. Na duhet me bë punën namazit shumë të madhe. Nëse e humbim namazin, a di që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, gjëja e fundit që jetë për fejes juaj është namazin. Kur të hupe namazin, s'ka për fejes juve kur gjëmë. Asendi i parë që hupe këtë me, cilë jo? I pari dhe i fundit. I pari amaneti. Ka thonë me mësam, gjëja e parë që Allah e ngrepi këtë ometi, amaneti. Kërkush kërkujnë e si beson. I folë me rezerva. Apo, e gjeni pak to, këti kanë bo sekret chat, dhome me sekret, privat, me fshin, mës me fshin, një herë me po fotën, parëm në vlavit vetë, ja qonë një herë me po fotën. Ku kam ri kjo punë, o dhe zërë? Se kush kërkujtë si beson? Kush kërkujtë si beson? Hitë si beson? Asë një grimë si beson? Gryjës vetë nuk i beson? Babës vetë nuk i beson? O besë të besoj, thotë? Nuk të besoj. Pse? Se ka thome sam, e ngrejnë alloj amanetin. Tu, thotë njeri, thotë, shpiona. Edhe ki janë shpion. Kej, thotë, imi shpiona. Edhe unë jam shpion. A këni pashe ka më njëzë, vëzër? Ka një vrit, kejt, ka një vrit. A thonë dhe lusë për jahlojt njërë unë mendë, jahlojt bëla alemin. Vëzër, lutë në allojt me arrujt mendë. Wallaj, unë e njerëzi, shikoni njerëzi, vëzër, kur kush kërkujtë sa të i besuë. Për këtë asy e thabë e nësëram, e para, amaneti, e fundit, namazi. Kur qëkoj edhe namazi, mos ka kur gjon këtë umet. A qka bëhet këtë hej këtë namazi, vëzër? Kiameti. Andaj këto namazli që ju i shifni në gjamia, dhe ka thani Ibn Abbasi, dhe këto haxhilerë dhe umregji që i shifni në tavaf, është siguri e dunjajës, kur mos t'i shifni runu. Kur mos t'i shifni runu, kiameti o ngatë. E lusim Allahun që Allah të narun ka shere, kiameti, ja rabbel alamin.